Në kampionatin ungarez, Ramadani sot ka shënuar gol në kampionatin ungarez. Atje ku lundë e më parë Uzuni që kalën në Spanjë, masa mund ndodhi dhe kjo. Edhe me Ramadanin, përshëndetje Ilber. Përshëndetje. Një njohje vjetër e kampionatit tonë, ishte lojtari i Partizanit, natyrisht ekipit kombëtar. Komplimente për golin në Hungari. Përshëndetje me mbrëmje të gjithëve, faleminderit shumë. Pyetja e parë ka Doresa për kampionatin ungarez. Patjetër. Në fakt doja të pyesja se ku e shikon ndonjë ndryshim që të mungon ndoshta që të rikthehesh këtej? Nga kampionati? Jo, jo, e ke andej, ikën në vend tjetër. Më larg. Për Spanjë ke. Kampionati ungarez është bërë shumë kampionat interesant. Le të marrim rastin Uzuni, ku kaloi në Spanjë. Ju vetë keni oferta? Kam pas tani ndimër nga Polonia dhe Turqia, po nuk më bla klubi me Leviz, sepse klubi unë në fut për 4 vendet e para, thuaj se, po nuk na eci ashtu. Po? Edhe eram një pozit që jemi pak poshtë, po për atë klubi nuk më bla me Leviz, sepse kisha ofert për Polonies edhe për Turqis, po... E, kërkoni shpesor... shumë para në klub? Po normalisht, ai klubi e kërkon atë shpërblimin e vetë. Sa shkon kartoni, sa kërkojnë? Po normalisht, tani kanë kërku 500.000 euro, sepse kam qenë lejtari lirë, kam marrë nga Danimarka. Po. Tu kam marrë free transfer, edhe kërku në gjysë milioni, po të shohëm tani. Do. Të pyes pak edhe për ekipin kombëtar, si e shikon ti e pjesë e rëndësishme e kombëtares? Si e shikon në të ardhme në vërmëtarit që do vinë, do të rokasin, filloj me ndeshjet misore? Po, po, mendoj tani këto ndeshjet miqësore do na shërbejnë shumë për katër ndeshjet që janë pastaj, të shohim se çfarë niveli kemi, se ku jemi, sa jemi për me bë ndeshje shumë të mira pastaj, edhe fiziko-taktik të shohim pastaj si do të shkojë. E kuptoj, vend formacion do ta synosh kombëtare, është çike vështirë aty mes fush. Shqo, unë kam thonë gjithmonë aty shkoj me dëshirë edhe s'ka rëndësi a lozi apo nuk lozi, rëndësi ka që t'jem aty. Do e bëj maksimumin tim edhe është pastaj treneri që e vendosë, okay. Apo do lozi, as do lozi. Mirë, ne të presim prapë me ekipin kombëtar këtu të shikojmë nga afër, kënaqësi që të kishim në këtë lidhje.